Shumë kohë më parë, në një fshat të qetë buzë detit, jetonte një peshkatar i mirë me emrin Hiro. Hiro ishte i ri, i fortë, por me zemër të butë. Ditët i kalonte duke peshkuar, hidhte rrjetat mbi dallgët që shkëlqenin nga dielli, ndërsa në mbrëmje punonte dhe ulej të dëgjonte pëshpëritjet e detit. Një mëngjes të ndritshëm, ndërsa ecte përgjatë bregut me rërë, Hiro pa disa fëmijë që qeshnin dhe bërtisnin. Por kur u afrua, kuptoi se ata nuk po luanin. Ata po tërhiqnin diçka të pafuqishme, një breshkë të vogël, jo më të madhe se sa një tenxhere. Ajo përpëlitej në rërë. Ndaloni, thirri Hiro. Zëri i tij ishte i vendosur, por i butë. Fëmijët ndaluan. Çfarë ju ka bërë kjo breshkë? pyeti ai. Fëmijët ulën sytë të turpëruar. Asgjë, u përgjigjën ata, ne donim të luanim. Hiro u ul pranë breshkës që dridhej. Çdo krijesë, tha ai, meriton mirësi. Ai e ngriti me kujdes breshkën me duart e tij të forta dhe e çoi drejt detit me kujdes, e vendosi në dallgë dhe me një lëvizje të lehtë të pendëve breshka u zhduk në shkumën e bardhë të dallgëve. Hiro e ndoqi me sy, duke buzëqeshur. Noto e lirë, vogëlushja ime, tha ai. Të nesërmen, ndërsa Hiro po peshkonte më varkë, deti rreth tij filloi të shkëlqente në mënyrë të çuditshme. Papritur ai pa të njëjtën breshkë që kishte shpëtuar një ditë më parë, ajo nxori kokën mbi ujë, por këtë herë, për çudi, ajo foli. Peshkatar i mirë, tha breshka me zë të butë dhe të kthjellët. Unë nuk jam një breshkë e zakonshme, më shpëtove jetën dhe për këtë të falënderoj. Zonja ime, princesha e detit, dëshiron të të takojë në pallatin e saj nën ujë. Sytë e Hiros u zgjeruan. Nën det? Po, tha breshka, nëse dëshiron, hip në shpinën time dhe unë do të çoj drejt atje. Edhe pse u habit, Hiro nuk ndjeu frikë. Ai e kishte besuar gjithmonë detin. Kështu, u ngjit me kujdes mbi guaskën e breshkës. Me një lëvizje të fuqishme, ajo u zhyt nën dallgë dhe bashkë zbritën thellë, thellë në një botë që Hiro nuk e kishte imagjinuar kurrë. Ata kaluan pranë pyjeve të koraleve që ndriçonin nga e kuqja në të artë. Peshqit e argjendtë lëviznin si shigjeta, guaska të mëdha si llampa ndriçonin rrugën e tyre me dritë të butë. Më në fund, arritën në pallatin e Dragoit, një kështjellë me mure prej perlash dhe koralesh, me porta prej gurësh të çmuar dhe çati që shkëlqenin si ylberi. Në hyrje i priste vetë princesha e detit, bukuria e së cilës ndriçonte si drita e hënës mbi ujë. Mirë se erdhe peshkatar fisnik, tha ajo me zë të ëmbël si valët. Mirësia jote ndaj shërbëtores sime më të çmuar më preku zemrën. Të lutem, hy dhe bëhu mysafiri ynë. Brenda pallatit, Hiro u përshëndet nga shërbëtorë që ishin peshq dhe gafore të veshura me luspa mëndafshi. Muzika mbushte sallat, tingujt që dilnin nga guaskat dhe nga rrjedha e ujit ishte magjike. Një festë e mrekullueshme e priste. Pjata me peshk të freskët që shkëlqente, fruta deti, gota me pije, koralesh që ndriçonin si yje. Ditët kalonin si në ëndërr. Hiro vallëzonte me delfinët, luante shah me gaforet dhe dëgjonte këngët e balenave që kumbonin nëpër muret e pallatit. Dhe gjithmonë pranë tij ishte princesha e detit, buzëqeshja e së cilës i ngrohte zemrën si një diell. Qëndro këtu me ne, Hiro, i tha ajo një mbrëmje, ndërsa ecnin nën dritën që ndriçonte nga koralet. Këtu s'ka trishtim, s'ka uri, dhe nuk ka kohë që të të mundojë. Dhe Hiro mendoi, po, ndoshta mund të rri këtu për gjithmonë. Por pas një farë kohe, mbase pas disa ditësh ose netësh, ai nuk e kuptonte kohën si kalonte, po ndjeu një hije që i pushtoi zemrën. Ai kujtoi familjen, nënën, babanë, fshatin e tij. Princeshë, tha ai me trishtim, më ke dhënë gëzim pa fund, por mua më ka marrë malli për shtëpinë. Nuk mund të harroj vendin prej nga vij. Princesha e detit u mërzit, por tha me butësi, nëse kjo është dëshira jote, unë nuk mund të të ndal, por merre këtë me vete. Ajo i dha një kuti të vogël të zbukuruar me gurë të lëmuar dhe të lidhur me një fije mëndafshi. Kjo është kutia e thesarit të detit. Ruaje mirë, por kurrë, ama kurrë mos e hap, çfarëdo që të të ndodhë. Hero u përkul me nderim përpara princeshës dhe hipi përsëri mbi shpinën e breshkës. Breshka e ngjiti lart përmes ujërave të thella, derisa ai doli sërish në botën e diellit dhe të qiellit. Hero me gëzim në zemër nxitoi drejt fshatit të tij, por kur arriti në breg, ai u ndal i tronditur. Gjithçka ishte ndryshe. Shtëpitë nuk ishin ato që mbante mend. Arat ishin mbuluar me barëra të egra. Fytyrat e njerëzve ishin të huaja. Kërkoi prindërit, fqinjët, por askush s'e njihte. Më në fund, një plak tundi kokën. Hero? Po, kam dëgjuar për të. Gjyshi im tregonte histori për një peshkatar me emrin Hero që jetoi 300 vjet më parë. Zemra e Hiros u drodh. 300 vjet! Ajo që në pallatin e Dragoit ishte dukur si disa ditë, në botën e sipërme kishte qenë shekuj. Të gjithë ata që donte kishin ikur prej kohësh. Humbur dhe i dëshpëruar, Hiro kujtoi kutinë. Ndoshta, mendoi ai, kutia mund të më ndihmojë. Ai zgjidhi fillin e mëndafshit dhe me duar që i dridheshin hapi kapakun. Menjëherë, një mjegull e bardhë shpërtheu prej saj, duke e mbështjellë të gjithin. Ishin vitet e humbura të jetës së tij, të ruajtura brenda kutisë. Hiro bërtiti ndërsa flokët iu bënë të bardha, shpina iu përkul dhe fytyra iu rrudh. Brenda çastit nuk ishte më peshkatari i ri dhe i fortë, por një plak i brishtë i rënduar nga shekujt. Kutia i ra nga duart bosh. Era e detit mori me vete mjegullën e fundit. I qëndruar në breg, Hiro shikoi detin e pafund. Mendoi për pallatin, për princeshën, për bukuritë që kishte parë dhe për jetën që nuk mund ta rifitonte më. Dallgët u rrokullisën butë sikur i pëshpëritnin. Koha nuk pret askënd. Dhe kështu, Peshkatari që shpëtoi breshkën, vizitoi pallatin e Dragoit, mësoi se sado e mrekullueshëm të jetë deti, asgjë nuk mund ta ndalë kalimin e kohës. Një kohë e humbur nuk kthehet më.